Unë jam Genti, zoti ministër, dhe jam bursist. Nuk marr 80.000 lekë bursë, sepse të marrësh 80.000 lekë bursë, ose duhet të kesh kryetarin e bashkisë dhe të afërmit e tij, duhet të kesh miqësi me to, ose duhet të japësh 5 qesh, ose duhet të jesh votues i partisë në kushtuar. Unë jam bursist dhe marr 40.000 lekë vjetra në muaj. E keni parasysh ju me çfarë mund të ndalin këto 40.000 lekë? As gjysë javë nuk shty me to, zoti ministër. Por ju, jo vetëm që nuk e merrni parasysh, po nuk e përmendi fare studentin në projektlisht si subjekt me drejta, nevoja dhe detyrimet e tij. Unë jam konduktor, jam Genti dhe jam konduktor, zoti ministër. A ja keni ide se si jetojnë sot studentët në kondikt? Po të shkosh ke kondiktet e inxhinierisë ndërtimit, aty ku jetoj edhe unë, duket sikur jeton në ndonjë favelë braziliane, ndonjë xhiriz, për të cilit paguajnë 550 lekë. Dhe jemi 3-4 studentë në domë. Paguajnë më shumë se sa për një apartament me qira në mes bllokut. Dhe kondiktet, jo vetëm që janë pa ngroje, janë me dyer dhe dritare kombesate, janë me orar me banja, me orare kufizuara dhe kolektive përdorimi, janë zhytura në errësirë, janë pa salla studimi, janë pa mensa, janë pa asgjë, janë në gjendjen më mizerabël të mundshme. Por qeveria, jo vetëm që nuk e ka marrë parasysh se si jeton një student kondikte, por i ka rritur të përshkallëzuar tarifat e studimit dhe krejt ato shërbimet të cilat janë domosdoshme për studentin i sot. Unë jam Genti dhe jam edhe student, edhe aktivist i lëvizjes për universitetin. A jeni të dishëm ju, zoti ministër, se qeveria, jo vetëm që nuk na i ka marrë parasysh asnjë nga kërkesat që ne kemi parashtruar dhe kemi dalë për një vit në protestë, madje unë kam 4 vjet që merrem me këtë. Që në vit parë kam që e kundërshtoj këtë reformë, cilën e ndërmori Berisha në fillim, i financuar nga universitetet private dhe nga sponsorizuesi kryesor kësaj reforme ka qenë edhe Universiteti Evropian i Tiranës, për këtë reformë ka botuar rreth 6 ose 7 libra ku thuhet pikë për pikë ato që po lexojmë sot në projektimin për reformimin e arsimit lartë. A jeni të dishëm ju, zoti ministër, se dekanati jo vetëm që nuk na gjon zërin dhe këshilla studentore janë të rrëzuar, janë gjithë. Po tash ja, edhe fundit. A jeni të vetëdijshëm se dekanati jo vetëm që nuk na ka dëgjuar asnjëherë zërin tonë, kërkesat tona, për drejtat tona, por ka thirrë edhe policinë, shoqet tanë nga Fakulteti i Shkencave të Natyrës janë marrë zvarr brenda universitetit nga forcat policore drejtuara nga pushteti i zotit ministër, edhe me urdhër nga dekani zoti Mynir Poni. A jeni vetëdijshëm ju, zoti ministër, se policia juaj në bashkëpunim me gjykatat dhe prokuroritë tuaja kanë qenë për procedim penal me mundësi për një vit burg nga studentët tanë të cilët ka qenë thjesht një nga nënshkruesit për protestën e 2 qershorit para kryeministrisë. A jeni vetëdijshëm ju, zoti ministër, se sot studentët e universiteteve shtetërore gjenden shtypur jo vetëm nga burokratët e vegjël të universitetit, por edhe nga qeveria dhe reformat e saj, ndërkohë ju vetë thoni që universiteti duhet demokratizuar nga studentët, edhe studentëve sot jo vetëm që është shtyr përvarësimi në strukturat e fakulteteve, por është heq edhe e drejta votës, e përfundimisht në këtë demokracinë tonë, studentët duken si ato kulak në kamrat e përqendrimit, pa drejta, thjesht gjallësa, mbi të cilët duhet ushtrosh sa më shumë dhunës mundesh për të mbajtur ngjallë një sistem të falimentuar. Edhe në fund, nëse sistemi është i smur, ne nuk duhet të konservojmë smundjen e tij. Nëse sistemi është i smur, sistemi duhet thyet, sistemi duhet rrëzohet edhe të ngrihet edhe një herë prej fillimit. Kaq kisha. Karamele zbu.